Yukata Vendosi Taler vendimin e shkallës parë të krimit të rëndë, arrest në burg, pavarësisht se ishte i larguar, por që është diçka e çuditshme, prokuroria e për krimet e rënda ka bërë një gabim trashanik ose më mirë themi edhe shpërdorim detyre, edhe falsifikim, mbasi i akuzuari Ardian Bega është pyetur në të njëjtën orë, në të njëjtën datë nga prokurori dhe oficeri i policisë gjyqësore, ku përfaqësues në të njëjtën kohë ka qenë dy avokat, një kryesisht dhe një i familjes, dhe ky është një skandal me përdrejtsinë, por ne dyshojmë për falsifikim dhe shpërdorim detyre të policisë shtetit së bashku me prokurorinë, mbasi ka dhënë dy variante të kundërta në të njëjtën orë dhe në të njëjtën datë. Për herë të dytë, po të njëjtën orë, ka dhënë variantin që u arrestuan edhe tjetri një altin, s'po më kujtohet tani, dhe është, ku nuk e di. Nëse veprojnë kështu, atëherë kemi të bëjmë me një organizatë kriminale që është pjesë në prokurori. Urdhërojnë ndërmë? Jam dy procese verbale që janë në të njëjtën orë. Po, në të njëjtën orë dhe në të njëjtën datë. Po, janë të dyja ato, të firmosura nga avokatë të ndryshëm, po të njëjtën orë dhe në të njëjtën datë. Më datë 27 ora 5, ai është pyetur në ora 14. Është arrest, pastaj ka vajtur vendimi i arrestit, është pyetur në ora 17 nga 2, është e pamundur që në të njëjtën orë dhe në të njëjtën datë të mundet të jepen dy. A janë administruar këto dy proces verbal? Janë në dosje, ne dje. Cili do të jetë hapi juaj ligjor? Ne do kërkojmë shpërdorim detyre të atyre që e kanë kryer dhe falsifikim, se ndryshe nuk ecet më në drejtësi me këto poshtësira që po bëhen. Djali juaj është akuzuar për dyshohet si një nga porositësit e ngarkesës. Në fakt, kush do të jetë mbrojtja juaj përveç faktit të kapjes së këtyre porositësit? Porositësi i ngarkesës është dikush tjetër. Unë po ju them diçka që në 137 kg kokainë të supozuar, vlera shkon 11 milion euro. Në Pireu kapën përsëri 700 dhe 700 kile të tjera. Dhe vlera shkon e gjitha bashkë, 1537 shkon mbi 45 milion. Po ta nisin në tregë copa-copa që i shesin kështu, shkon edhe 150 milion. Ku i gjeta unë? Ku i gjeti ai 10 milion e një mbetë? Ju jeni një herë asgjë dhe babai Gentian Malindit. A keni pasur kontakte dhe pse nuk dorëzohet dhe të tregoj versionin e ti? Ai do t'i japi. Ai do t'i japi përfshirjes së tij në këtë ngjarje. Ja, ai do t'i japi gjitha deklarimet me noter, me gjitha, dhe derisa të provat vërtetohen plotësisht, ja shikoni. Janë dy procese verbale pyetjes të akuzuarit, të arrestuarit në të njëjtën orë dhe në të njëjtën datë që është e pamundur. Që këtu fillon falsifikimi. Pra Gentiani përjashton automatikisht përfshirjen në trafik. Absolutisht të tre ata, të tre. Unë di shumë gjëra brenda. Të tre përjashtohen. Mund ne i thoni? Kush janë porositësit e vërtet në qofse ju keni djeni? Tani, porositësit e vërtet shteti vetë këtu, është një mafje organizuar. Këta akuzohen si organizate strukturuar kriminale, por organizate strukturuar kriminale janë ata që nga këshilli i ministrave e poshtë, që e kanë katandisur këtë vend në një skëter dhe akuzojnë të tjerët. Për argumente të përgjithshme, nëse keni DNA të përfshirë... Shiko, edhe njërë të lutem, unë nuk mundem se nuk di, por mëndja ime më shkon lartë. Do dërzohet djali juaj? Po, do dërzohet kur të plotësojmë provat gjitha. Mbasi të bëjmë ne me kërkesën për fillimin e çështjes penale, për falsifikim dhe shpërdorim detyre të Art Veliut, drejtorit përgjithshëm policisë dhe oficerit policisë, një milori e dikush tjetër këtu, atëherë kur të vërtetohen ato të nxjerrë djalin, të japi deklarime dhe të arrestojnë pastaj. Po nuk ka, nuk është pyetur akoma Altin Mysli Haka, nuk është pyetur. Do bëhet ballafaqimi. Këto dy dokumente, këto dy procese verbale janë haptazit pavlefshme.
janë absolutisht pavleshme. Si mund të ecë kjo prokurori? Kështu ka vepruar gjithmonë. Edhe jam i bindur që kështu. Unë kam një rast, një Nureddin Azeraj, që prokurori i krimeve të rënda e mori e futi 14 muaj në burg, pa asnjë provë, organizatë terroriste, thoshte, me Turqie, me Greqie, Kosovë, Bullgarie. Edhe përfundimisht, mas 14 muajsh të gjysmë i vdekur doli që andej. Kush do përgjigjet? Duhet pos hynë prokuror dhe gjyqtar në burg për veprimet e tyre që duhet vendoset në kodin penal dhe kodin procedurës, këtu nuk do ketë drejtësime. Kur? Pasi është marrë një çantë nga kontenieri me banane, Begaj i arrestuar tashmë ka deklaruar se së bashku me Gentianin, djalin tuaj janë nisur në drejtim të shkëmbit të Kavajës. Dhe si pas policis janë të dokumentuar akto lëvizje dhe me një automjet me targa të huaja. Si qëndron e vërteta dhe a është gjetur ky automjet për të verifikuar të gjitha lëvizjet? Dua t'ju sqaroj të nderuar. Më datën 27 dhe 28, prokurori Kondili, një djali respektuar, prokurori respektuar për mua, nëzori një urdhër ku u morën masat nga në polici, drejtorisë policis dhe nga i drejtori radhës, si është i përgjithshmi. Kupton? Dhe te kontenierët janë me shkrim, to. U vendosën 6 çdo turn 6 policë special. U vendosën aparatet filmike, kamerat, u vendosën sistemi sinjalizimit me prerje rreze, nëse hyje prerje rreze një pesh alarmi. Mbi kontenier janë të shkruar. Dhe në një moment caktuar u vodhë rizi, kur vetëm rrojet e sigurisë portuale ishin mbi 6 veta atje. Tani, mendoni kush e ka vjedhur, djali im që i pritë apo policia. Edhe unë kam akuzuar policinë, po kur të rëzohet kjo qeveri, e këta maskarenë që janë atje, që e shkatruan Shqiprinë, do shikoni si do dali. Djali juaj i akuzohet se i ka shoqëruar me makinë? Absolutisht. Historia është, ky Alketi çdo ditë mbledh hekur atje. Dhe atë ditë kishte punuar të anije djalit, me boj filloj shiu, doli gjeti një çantë të vjetër dhe grumullon të jo zinxhir, jo kabdot kuputura, jo pjesë metalike të salduar dhe i kishte vënë hanash. Në lokalin ku popini kave, ju lutë ti mbiri se ka dhe punëtor, ajti marim. Kursa i tjetri, Bega i thotë, vi dhe unë atë, janë deklarimet e tretat të Begës, të katërt të Begës, që është këdhëluar tani, edhe shkoj për të marrë thesin me hekura. Ju pretendoni se nuk ka pas lënë narkotike për hekura? Absolutisht vetëm hekura, se mba të punë bënejtën. Edhe aju arrestua 6 ditë masi ndodhi ngjarja. Edhe 6 ditë kur vajtëm masi e kishin arrestuar, unë kam shkuar e gjeta të shoqen me çantën me hekura, sa e kështë sjellë, ata i zunë duke pirë kafe. Po të ishte se ishte pjesë një grupi strukturuar kriminal, a buda liqe dhe këtyre, do isha ratisu me kokë, shumë tha Bega. Unë rinja unë një vënd, thëtë, ja, ta ecin me supozime, dhe dini një diçka, edhe ta bëni problem. Këtu në Shqipëri, ta arrestojnë, pas ta i mbledhin prova. E gjithë globi toksore, edhe Afrika e Zezë mbledh prova, pa fillon arrestimi. Kjo është katastrofë.